mëngjes dhe mirë se erdhën në një tjetër video në kanalin tim. Djalin e kam përgati, edhe vet jam gati, vendosim të ripin. Dhe sot do kaloj një ditë për veten time. Ha Kian? Hajde me mami. Djalin e kam përgati. Tani do e marr ditën për qefin tim. Do dal të ham mëngjes, do pim kafe, do bëjmë shopping. Ha Kian? Po. Dhe pse jo ta trajtoj veten time një herë. E kam trajtuar dhe më përpara, po mendoj që sot është dita. Kam pasur shumë ne të vështira sepse Kiani po i del dhëmbi poshtë, mendoj unë. Dhe është gjithkohës duke futur dorën, gjithkohës duke lëshuar jarë, kur i vendos gishtin unë aty e kafshon si i çmendur, dhe kam parë që i ka të bardha këto pjesën poshtë. Kështu që nuk ka qenë i qetë dhe ka fjetur shumë keq, pothuajse çdo një orë të gjoksi mamit, dhe do e marr kohën për veten time dhe për ne të dy. Të kalojmë një mëngjes të bukur. Edhe pastaj do dal dhe të blej, do shikoj çfarë mund të më pëlqej në qytet, do ta bëj, nuk më intereson. Edhe pastaj, kur të vi babi Shtefani, edhe do gatuajmë, se mami e ka si terapi të gatuarin. Kur të vi babi Shtefani pastaj, do na e shikoj rrobat dhe do na e vlerësoj. Me sa pikë. Kështu që nisemi, ha? Do dalim që tani dhe ta kalojmë tërë ditën jashtë. Me këtë rast po ju tregoj që kur dal në këtë të ftohtë i vendos babit këtë kremin që është krem për erën dhe për balsam për erën dhe për motin, që t'ja mbaj fytyrën të butë dhe mos t'i thahet nga i ftohti. More vesh ti Kian. Edhe unë që në shtatzani kam përdorur vetëm këto produktet e Veledës dhe jam shumë e kënaqur. Kështu, do dalim me mami. Do t'i ushqej djalin tani. Do ta vesh mirë, unë besoj që do mbaj këtë veshjen. Shumë vajzërore sot. Por do e shikoj sepse bluza është pak e ngushtë dhe do e provoj tani që do i jap gjithë Kianit. Nëse është komode do ta mbaj bluzën ose për ndryshe do vesh mbase një bluzë tjetër. Ora është 9:12 dhe besoj nga ora 10 çuni ka gjumin. Kështu që deri atëre e kam ushqyer, e kam përgati dhe jemi nisur e zë gjumi direkt në makinë. Atëherë e ndrova bluzën dhe kjo është veshja ime. Leja, mos dil në kamera. Tani do marr vetëm djalin edhe do dalim. Drita nuk është shumë e mirë, po e kam make-upin më mirë se ç'duket aty. Kështu që sa është ora? Ora është 8:30 në orën 9 pa një, jo, 9:30 në orën 10 pa një çerek. Bravo Leja. Do dal dhe e kam bërë gati çantën, vetëm duhet i vesh djalit xheken edhe kaq. Kështu që gati. Ky është make-upi, domethënë i thjesht, por mua më pëlqen. Marrim edhe këtë kuvertkën, se këtë na e ka bërë Kumbara, edhe djali e ka shumë qef. Sapo u nisem në qytet, mos më gjykoni për pallton që është plot me push. Nuk është nga macet, është thjesht, nuk e di, ndoshta duhet të blej një pallto tjetër të zezë, ja me që po dalim sot. Është thjesht për shembull nga shallët, nga dorashkat dhe ja kam hequr me atë gjën që largon pushin, po nuk hiqet. E nuk do rrisar që do ta vesh me kështu brisk, ose me atë që heq pushin se nuk kam kohë. Mirë po, kjo më ban ngrohtë sot dhe nuk e di. Këtë gjeta të parën që më kapi dora e vesha. Kështu që injorojeni pallton tër videon, zëreni sikur nuk ka asnjë push. Po që se do kisha ndonjë njeri që të ma ishte pushin vullnetare, jeni të mirë pritur. Po thosha që sa u nisëm, ja ku është djali. Sa që dukesh ka këtu. Shiko janë prej shallit që kam vendosur. Sa u nisëm, po thosha djali është i qetë, nuk po fle, por jam shumë e sigurt që nuk do zjasë shumë, edhe do fle. Çuçi nuk e do, shumë rrallë, domethënë duhet ja futesh me zor se e qetëson ndonjëherë, por nuk e patë dorën te goja, ai nuk e do çuçin, kështu që nga njëra anë është mirë, nuk do më duhet shumë mundim që t'ja heq më vonë. Nga ana tjetër, po qesh. Nga ana tjetër është pak e vështirë sepse ndonjëherë e qetëson. Gjithsesi,
Atëherë, gjëja e parë që do bëjmë, do shkojmë të hajmë mëngjes, sepse jam e uritur. Dhe është ora e mëngjesit, ora është 10 pa 10. Kështu që jemi fiks në kohë. Plus që besoj që edhe atje orari mëngjesit është 10 me 12. Kështu që do shkojmë njerë të hamë mëngjes Kian. Pastaj do pim kafe. Do shkojmë të bëjmë blerje, mbasi do hajmë ndonjë ëmbëlsirë, do bëjmë xhiro, të gjitha sot bashkë me mua dhe në fund siç thash do ta detyrojmë Stefanin të dalë në video me ne dhe të na të na vlerësoj veshjet. Okej. Do me thënë, disa veshje i kam bler disa ditë më përpara, i kam treguar pak në video që i kam xhiruar, por nuk është se ja kam treguar Stefanit, kështu që në këtë video do ja tregoj Stefanit. Dakor. Edhe nuk sot këto makina në rrugë. Kështu që jam gati të marr ditën për veten time. Sot do kishte qenë shumë mirë të bëja edhe ndonjë masazh, po nuk kam ku ta lë atë burrin e vogël aty mbrapa. Kështu që ai vjen gjithmonë me mamin, Shkon mami të vej lavatricën poshtë, djali me mamin. Shkon mami deri në farmaci me mami, shkon mami të blej me mami, gatuan mami me mami. Çdo gjë, domethënë, kam kuptuar që këto ditët e fundit po zhvillon një çfarë i thon, frikë nga të huajt, pra nga njerëzit e tjerë që nuk janë mami, sepse më rastisi që edhe kur ishim në Hamburg, nuk rrinte shumë me vjerrën, qante, as me kunatën, pak ndenjë me vjerrin, dhe pastaj kur u kthyem, Sara merrte, Sara po ashtu qante. Kështu që mendova se ishte ndonjë Ti kur takova një shoqen time prap qau. Kur ishim të ftuar në një vend prap qau. Sa herë që ikte nga duart e mia, sepse po mendoja, okay, nuk ka fjetur shumë mirë gjumë dhe prandaj qanë. Po tani që po mendoj, jo të gjitha këto herë nuk po flinte mirë gjumë. Mbase ka atë periudhën tani që është vetëm i varur nga mami, shqyr rridhe me Stefanin, por me njerëzit e tjerë tani që po i mendoja dhe po i mblidhja të gjitha situatat nuk është se kanë ndenjur. Okej? Do rish me mami me të tjerët se mi lodhe krahët. Sa mirë shikon jashtë, është i zgjuar. Rehat. Kur të shkojmë në atje për të ngrënë mami mëngjesin, atje flej gjumë të zemër, që të haj mami rehat. Se kur jam me ndonjë njeri tjetër, ma prit ndonjë njeri tjetër atë bukën mëngjesin që do haj, kurse kur jam vetë, më duhen duart. Por do ta marr djalin sot në Xholino, sepse sot është ngrohtur 7 gradë. Nuk është ftohtë. Edhe porashi do marrim atë mbrojtëse. Edhe nëse Xholino është më mirë ai se shikon edhe pak kështu vërdall, ka qef, edhe atje në kafe po që se shikon pak, edhe unë do ta marr vazhdimisht në krah, kështu që nuk është se do rri më shumë se 2 orë maksimumi në Xholino. Edhe kështu njerëz, shkojmë të kalojmë një ditë për veten tonë dhe pse jo, inshallah gjejmë një pallto të zezë. Po dua që ta kem kështu me lidhje në mes, sepse tani që kam Kianin dhe e fut këtu në kangur, e kam shumë më mirë që ta mbyll pallton kështu vërdall edhe ta shtrëngoj me rip. Nuk këto pallton me bel nuk bëjnë punë për momentin, për jetën time të mëmësisë. Sa po parkova dhe po nisemi për tek vendi mëngjesit. Kiani akoma s'po fle. Shikon telefonin. Kuku. Parkova një herë për 2 orë. Dhe nëse më duhet ta zgjas parkimin, e zgjas pa problem. Ka marrë dhe batanien e djalit, është poshtë. Po më duken ngrohtë me këtë xheçkën që ka. Po që se do kishte ftohtë, besoj do ankohej, do t'i thoshte mamit dhe do fillonte të grinte të qante. Kështu që shkojmë të ha mëngjesin. E gjeta vendin ku do ha mëngjes. Është një kafe këtu që ka mëngjes shumë të mirë. Quhet Kafe Mor, për të gjithë ju që jetoni në Trier. Dhe i ka gjërat mirë e lirë. Kështu që unë do marr mëngjesin vegetarian, që është një vezë të skuqura me djathë të bardhë me perime
Edhe vjen edhe me një lëng portokall. Për ja tregoj. Me kafen, latte macchiato edhe një lëng portokalli. Presim mëngjesin. Me mëngjesin, ja kjo është veza me perime, me djath, na bëf të mirë. Ju bëf të mirë dhe ju që po hani. Po mbaruam mëngjesin. Tani po dalim në qytet. Të shkojmë për të bërë pak pazar. Dhe pastaj duhet të blej edhe një kartë memorie tjetër për kamerën, sepse një që tisha bler ishte e gabuar. Kështu që duhet shkoj ta ndryshoj, inshallah ma ndryshojnë se bëri 22 euro. Shkojmë të bëjmë shopping. Qyteti sot që në ka bosh. Më mirë për mua. Tek Zara se nuk I kemi marrë gjitha gjërat që donim. Mbase del ndonjë gjë tjetër e bukur këtu. Ndonjë fundkë për shembull, ndonjë pantallonкë. Se di, shohim ç'a do dalin. Mbaruam shopping. Kemi marrë tërë këto veshje. Duhet të kthehem në shtëpi në fakt. Do shkoj edhe në për ca dyqane të tjera, por kam harxuar mashallah këtu. Edhe do ta lëm me kaq për sot. Do shkoj të ndryshoj vetëm kartën e memoris nëse më ndryshojnë. Edhe do kthehem në shtëpi sepse edhe Stefani ka ardhur nga puna, edhe dua të kaloj pak kohë me atë. E porosita kartën e memorjes, atë që më suporton të kamera ime, sepse ato që ishin në dyqan nuk më suporton të kamera, edhe unë dua pa tjetër që ta blej këtë kartën e memorjes para se të im në pushime. E kjen? Të bëjmë foto? Të bëjmë video? Mbaruam blerjet, tani po shkojmë në shtëpi. Do kisha vazhduar edhe pak, por duke qenë se Stefani është kthyer nga puna, sepse në punë kishim pasur një festë që ai nuk e kishte ditur. Edhe po shkoj në shtëpi të ri me Stefanin, të kalojmë pak kohë me djalin me Stefanin, sepse edhe kjo është kohë cilësore. Erdhem në shtëpi, Kian e bëri një sy gjumë, tani do shkojmë në supermarket. Zakonisht ne shkojmë në këmbë, po me qenë se babi Stefani përton të shkoj në këmbë dhe unë dua që ta kaloj ditën një ditë me burrin time që është në shtëpi, pranova që të shkoni me makinë. Stefani ka për të mbyllur një punë në postë, ndërkohë që ne do shkojmë fillimisht në supermarket dhe pastaj do na bashkohet dhe Stefan. Pastaj kam për të vajtur për të bler edhe disa vitamina të flokëve që më kanë mbaruar. Kaq. Pastaj do provojmë postanet. Fillojmë me blerjet. Një borzilok. Do shkojmë të blejmë vitamina tani dhe kam parë dhe një palë streq që më kam pas pëlqyer. Kështu që kjo është ajo që marr unë. Për lëkur, flok dhe thonjë, mos më pyesni vazhdimisht. 15 copë bëjnë 9 euro. Vitaminat I mora. Tani do shikoj për një palë streqe që I kam parë këtu te drogeria. Mirë, po fillimisht pim një ujë. Leka. Dhe shikojmë dhe këto streqe që më kam ngelur në mendje. Se dia janë këtu, tek dëmoja tjetër I pash. Këtu se dia janë. Nuk qënë kanë, nuk është, o do, po qënë kanë. Shikoni. Janë këto. Më duken shumë të bukura. Do pyes njëra atje se po që se për shembull nuk kthehen dhe mua nuk më bën masa small, nuk I marr. Po duken shumë të bukura dhe shumë cilësore. Ç'a ndodhi? 30 euro aman, nuk e di. Sa po ktheva në shtëpi dhe tani do filloj të gatuaj. Është pak errët këtu, po do mbezin drita. Ja.
Do bëj pul me një salcë të veçantë dhe thash pse jo t'ja tregoja edhe juve. Atëherë kam marrë këtu një tigan për të skuqur, edhe një tenxhere që të zgjej makaronat. Makarona do t'i bëj si shoqërues të asaj që do gatuaj pra të salcës. Salcën me pul dhe makarona. Fillimisht kam marrë miell dhe tek mielli do të hedh krip edhe piper të zi. Po nuk u bëra komplet pis kur gatuaj. E bie nuk gatuaj. Dhe do vendosim miqin nga të dyja anët. Do ta lyejmë me miell dhe do ta vendosim ta skuqim. Pula u skuq, e hoqa në një tas. Dhe këtu kam qep dhe hudhra. Do t'i hedhim në të njëjtin gaz. Mbase t'i shtojmë vetëm pak vaj, sepse vaj e kthën pula, dhe t'ja ulim pak në ndërtësim. Ndërkohë do laj dhe do i pres në gjysmë këto domatet. Sa po të skuqet qepa, do t'i hedh këta. Shtojmë domatet. Do i lëm shumë pak. Do t'i hedhim një shumësh pana, nuk e di se në Shqipëri pana ju thonë gjithave. Kjo këtu quhet nga kjo kreme fajin, që ka këtë foton e makaronave. Do t'i hedhim edhe një gjysmë gocë ujë. Do t'i shtojmë erëzat që janë pul. Me sy, nuk di mata unë. T'i hedhim pak piper. Do t'i hedh pak rikon dhe kripën në fund do e kontrolloj, sepse koncentrati i pulës ka krip. Do t'i shtojmë dhe pak parmigiano. Dhe pastaj do t'i hedhim pak fare pesto jeshile, që të ketë shijen edhe ngjyrën jeshile. Ndërkohë i shtojmë edhe pulën. Ndërkohë po pastroj kuzhinën. Duhet të zjej pak që të trashet dhe pastaj do kontrollojmë edhe kripën, edhe zgatin, makaronat. Kam zjerë. Dhe vendos në pjatë dhe do hedh si salcën anash ose si. Kjo është
tarka për sot full me salcë, me pesto dhe makarona. Tani, unë do shkoj të vesh veshjet, kam 4 copë më duket, 4 ose 5, 4. Dhe Stefani mbrapa kamerës dhe japi komente dhe do më filmoj. Kështu që do ja tregoj dhe juve dhe ati njëkohësisht. Po bëjmë gati. Zema, mashallah. Kam pak këtur. Pak e hapur, hë? Ta ktheja apo ta mbaj? Çe mendon? Zema, sind deine Bubi schief? Die eine ist höher als die andere. Ndërsa një e ka pirë Kiani, një është e fortë, një është e madhe, një është e vogël, prandaj. Ndoshta. Zema, fustani është shumë bukur, por është tregon shumë. Shumë i rrezikshëm, a? Po ti sa pik? Ta mbaj apo ta kthej te Zara? Ta kthej, a? Po. Jo se Stefani është fanatik, mos keq kuptojmë, apo? Jo, por... Nuk duket aq mirë. Ist okay. Për në shtëpi. Okej. Thumbs down. Ist okay. Sa pik? 5. Nga 10. Do ta kthejmë atë. Nuk është keq. Nuk e dua. Jemi gati. Kiani dhe unë komentojme. Shumë mirë, Zema. Shumë. Por, ku janë outfitin nga dje? Është një video tjetër? Po. Sepse dje ishte fantastik. Pse sot? Sot është mirë. Nuk të pëlqen? Jo, Zema, është mirë. Kian, qa mendon si duket mami? Mirë. Zema, sa pik? Po shiko, pantallonat janë shumë të bukura, kurse bluza është e thjeshtë, është body. Po, Si të duket? shumë mirë. Ti duket mirë, Zema. Jo, shumë mirë? Shumë mirë. Nuk më pëlqen tani. Po çfarë nuk të pëlqen? Çfarë s'të pëlqen? Zema, ti duket shumë mirë, Sa pik? shumë normale. Sa pik? Por dje ishte një vajzë me fantastik, duket si një vajzë biznes. Ja, edhe Kiani. Okej, mirë, ja do Mendon. provoj një çfarë kam sot, pastaj mbas Por Zema, nuk është keq. Do t'rregoj ato. Jo thjesht. kupton me gabim. Okej. Ti mbaj këto, të pëlqejnë? Pëlqej shumë. Okej. Ti mbaj për në punë. Është po, për punë, për jashtë, për në Për përgjithësi. dita. Okej. Faleminderit. 7 pikë, Zema. Okej. E pranoj. The shirt is so gross, pak e madhe. Pak e madhe. Pak si shumë e madhe. Pak shumë e madhe. Po edhe është masa small. Por Zema, kjo outfiti është super mirë. Diçka veçante. Jam përpjekur. Pantalona, diçka e re, jo gjithmonë Ngjyrë e ndryshe. zezë. Po, po. E Jam zi? për- E zezë? E zi? Të zeza. Të zezë. Jam përpjekur të marr gjëra basic që ti vesh çdo ditë. Të pëlqen? Po, Kjo vetëm t'ishte më e vogël, këtë do ta çoj mbrapa. po, Po kombinimi është okay. super Sa mirë. pik? 10 pikë, Zema. Okay. Për jashtë, edhe për punë. Edhe për punë, po jo, me Ndoshta pak shumë për punë. Pantallona, Por po. për jashtë. pantallonat po. Kiani. Bluzën e kthejmë. Rosa, ka zero. O Zema, stili më pëlqen shumë. Të pëlqen stili. Ka marrë gjërat kështu basic për të dukur një çike veshur, po edhe për t'i veshur çdo ditë. Shumë mirë. Po. E thjesht, këto janë kështu si material tute, po mua më pëlqen shumë. Është pak transparent, ha? Jo, Po. çfarë ngjyrë? Kjo? Po. Okej. Ndoshta. Ti do ta vesh me të dukurat. Për ndryshe, Shumë mirë. sa pik? Edhe 10 pikë. Ky rrip është imi, është ideja ime. Okej, mirë pra. Ha, Kiani. Videoja. Këtë jeni mama shumë seksi, mashallah, ha? Mashallah, kjo? Mashallah, mashallah. Come on, mama. Hajde ta mbyllim videon bashkë. Shto me kokë. Edhe Kiani mi dha pikët.
Shpresoj ju ka pëlqyer videoja. Kiani tha 9 pik. 9 pik. Mirë, ty ta fal. Babit nuk ja ka të. 8.5. S'ka gjë, le t'jap sa të doje. Shpresoj ju ka pëlqyer videoja. Fustanin dhe bluzën e bardhë do ta kthej sepse nuk kishin stilim. Gjitha të tjera pastaj. Plus që i ka marrë të gjitha zemër nga 9 euro ose nga 5 euro. 9 euro këto. 5 euro kjo. Ti je shumë ekonomik, Zema. Shihemi në video tjetër. Ciao!